sigurisht që ja i dha disa informacione mjaft të vlefshme për Spakun, për mendimin tim, edhe dy ishin për mendimin tim e sa unë arrita ta ndjek. Dy ishin gjërat, hetimi i procedurës edhe ndjekja e parave. Dhe nëse Spaku këtë gjë do ta bënte që në fillim, ne nuk do të ishim në këtë diskutim. Dhe aq më tepër që Spaku më pas se ky është tjetër diskutim që i ndau çështjen e inceneratorëve në tre hetime të ndryshme, ndërkohë ku ne shohim tek të tre këto hetime janë të njëjtë personazhe.